Deputeti i Partisë Socialiste Ilir Meta i shpreh të bindur se kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Ai u shpreh se Meta nuk duhet kallëzonte autoritetin e dosjeve, por të hapej dosja e tij. Bindja ime personale, jam 100% i bindur që ish presidenti ka qenë një bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Edhe pse nuk e kam parë dosjen, thjesht reagimi i tij në momentin që ka dalë lajmi dhe nga ajo metamorfoza e tij e ditë pas dite me këtë lajm përsipër, unë besoj se ai është një i fajshëm i të i skajshëm. Jam veprime të dëshpëruara të atij që është i fajshëm dhe minimalja duaj të thoshte që nuk duhet fare të shkonim në prokurori, por të kërkonte që të bëje publike dosja e tij. Nëse dikush është i pastër, nuk ka pse të ketë frikë, thotë ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.